Përshëndetje, unë jam Klida Tani dhe sot do bëjmë vlerësimin e regionit lombar dhe të pelvisit. Regioni lombar e dim që përbëhet nga 5 vertebra dhe në të vërtetë është i pozicionuar midis krahërorit dhe pelvisit dhe sakrumit. Kemi lordoz lombare në këtë rast dhe normalisht që dihet për arsye sepse nuk ka lidhje të tjera kockore rreth e përqartë por vetëm muskulare. Është regioni më i lëvizshëm i shtyllës kryes, më të lëvizshëm, kuptohet si regioni cervikal. Vertebrat lombare janë goxha të mëdha në krahasim me të gjitha vertebrat e tjera, sepse thamë që nga shtulla kurrizore nga cervikala 1 deri në lombaren e 5, të gjitha vertebrat fillojnë zmadhohen në gjerësi dhe në gjatësi. Dhe kuptohet që kemi dhe foramenin vertebrale këtu. Kocka tjera që duhet të dim janë pelvisin, që është shumë i rëndësishëm. Pelvisin përbëhet nga sakrumi, nga os kokse, dhe os kokseve të vetiu ndahet në os ilium, isium dhe pubis në regionet e caktuara, dhe nga kocka koksigiale. Kështu që kjo është përbërja e gjithë pelvisit, që në një farë mënyrë është pjesë e zonës lombare. Të dyja në një farë mënyrë funksionojnë bashkërisht me njëra tjetrën. Artikulacionet e pelvisit që janë shumë të rëndësishëm është artikulacioni sakroiliakal, që është artikulacioni midis sakrumit dhe kockës iliake, artikulacioni lumbosakral, që është artikulacioni midis lëpesës dhe sënjishit, artikulacioni shumë i rëndësishëm në një kohë, dhe simfizis pubis, që është lidhja midis të dy kockave os kokse me njëra tjetrën, aty ku lidhen krijohet simfiza pubike. Në aspektin muskular, muskujt, si thjesht i përgjithshëm, keni parasysh që muskujt që janë shumë të rëndësishëm për regionin lombal dhe pelvik, janë muskujt abdominal, të cilët kemi shtresën sipërfaqësore që është rectus abdominis, shtresën e messhme që është oblikut ekstern dhe oblikut intern, dhe shtresën më të thellë që kemi transversus abdominis. Muskujt oblik dhe rectus abdominis bëjnë fleksion dhe rotullim të trungut, dhe këtë e keni dhe të testim muskular i trungut në kursin e testimet muskular të trupit, që mund ta gjeni se si kryhet, por muskujt transversus abdominis është një nga muskujt pothuajse më kryesor për regionin lombal, sepse muskujt transversus abdominis është muskull i cili lidhet, mendojeni sikur e keni një korse rreth e përqark trupit tuaj. Dhe është muskulli i cili krijon stabilizimin më të madh të trupit. Fillon nga procesi transversal të lëpesës, kapet deri te procesi transversal në anën tjetër të lënjit deri në lëpesë, dhe kapet te brinjët e fundit dhe tek kreshtat. Kështu që është një muskull i cili kryen në një farë stabilizimin e gjithë trupit, dhe ai aktivizohet shumë mirë me frymkëmbimi, me frymmarrjen, sidomos dhe frymnxjerrjen. Aty aktivizohet më shumë sepse është muskull ndihmues ekspirimi. Kështu që gjatë frymnxjerrjes së sforcuar është muskulli që aktivizohet dhe kontraktohet. Mënyra se si bëhet do ta tregojmë praktikisht në video të tjera. Por përveç muskujve abdominal, kemi dhe muskujt paravertebral që janë më sipërfaqësor, dhe një muskull shumë i rëndësishëm në regionin lombal është quadratus lumborum. Muskulli quadratus lumborum kapet nga brinja e 12, të gjithë procesi transversal deri te kreshta, kështu që është një muskull që lidh pjesën torakale me pjesën pelvike duke kaluar nga zona regioni lombar. Muskujt e tjerë shumë rëndësishëm është dhe diafragma pelvike, nuk do t'i marrim tani të gjithë muskujt një nga një, po shumë rëndësishëm për gjithë mbajtjen dhe aktivizimin e organeve që ndodhen në pelvisin. Dhe në të njëjtën kohë nuk duhet harruar që muskujt të cilët ndikojnë si në lordozën ose në lëvizjen e region lombar dhe pelvisit janë muskujt të cilët lidhin pelvisin me artikulacion me femurin, domethënë të cilët kalojnë artikulacioni koksofemoral. Për shembull, muskulli iliopsoas dhe rectus femoris, që janë muskujt flektor të koksofemoralis, janë ndikues totalisht 100% dhe në pjesën e regionit lombal, në të njëjtën kohë dhe muskujt gluteal dhe hamstringët, të cilët lidhin pelvisin me koksofemoralin, edhe pse janë muskujt e artikulacionit koksofemoral, ndikojnë automatikisht në regionin lombal, sepse lidhen duke krijuar lëvizshmëri të pelvisit.
Në lëvizshmërinë e regionit lombal. Kjo është e njëjta tabelë që keni pas edhe për regionin cervikal dhe regionin torakal. Regioni lombal thamë që është një nga regionet më të lëvizshme. Fleksioni shikoni që është shumë edhe madh, pothuajse 80 gradë. Kemi ekstensionin dhe rotacionin dhe laterofleksionin që është pothuajse në të njëjtat nivele si regionit cervikal. Kështu që është region goxha i lëvizshëm, kurse këtu e keni të përcaktuar sipas të ndarë sipas vertebrave, L1, L2, L2, L3 me radhë, dhe shikoni që fleksioni ekstensioni janë lëvizjet më të mëdha që ndodhin në regionet në vertebrat lombale në krahasim me laterofleksionin dhe rotacionin aksial. Në këto lëvizje ndodhin në regionin lombal, që thamë janë fleksion, ekstension, rotacione dhe laterofleksione. Por në të njëjtën kohë kemi lëvizjet e vetë pelvisi, ose më mirë sakrumi. Sakrumi ka dy lëvizje, që quhen nutacion dhe kundër nutacion. Nutacioni sakrumit është kjo lëvizje këtu, në shikoni sakrumin në planin sagittal. Gjatë nutacionit të sakrumit ndodh që baza superiore e sakrumit shkon në drejtim anterior për përpara dhe inferior për poshtë. Dhe kjo bën automatikisht që baza e poshtme e sakrumit të shikojë në drejtim posterior për pas. Kjo ndodh në të vërtetë gjatë kohës që ndodh ose dhe fleksioni trungut, por në të njëjtën kohë ndodh kur ndodh edhe retroversion i pelvisit. Nëse keni kundër lëvizje të nutacioni, keni retroversion të pelvisit dhe jo anteversion. Kështu që kemi nutacion gjatë kohës që ndodh retroversion i pelvisit. Kështu që këtu kjo lëvizja ndodh në artikulacionin sakroiliakal, është shumë e rëndësishme. Kurse kundër nutacioni i sakrumit është kur ndodh e kundërta, që një farë mënyrë baza superiore e sakrumit shkon në drejtim posterior dhe superior, për pas dhe lart, dhe baza inferiore e sakrumit shkon në drejtim anterior, kështu që keni lëvizjen e kundër në nutacioni. Dhe kjo ndodh në përgjithësi kur ndodh anteversioni i sakrumit. Në moment që do të ndodhi anteversioni i sakrumit, atëherë ndodh dhe kundër nutacion i sakrumit. Anteversioni i pelvisit ndodh kundër nutacion i sakrumit. Është lëvizja e kundërt e njëra tjetrës. Në të njëjtën kohë, vetë pelvisi kemi lëvizje në planin sagittal, që kemi anteversionin dhe retroversionin e pelvisit. Anteversioni i pelvisit, kur shkon pelvisi përpara, që spinat iliake janë më poshtë, anteriore janë më poshtë se spinat iliake të posteriore, dhe retroversioni i pelvisit, kur spinat iliake anteriore janë më lart se spinat iliake posteriore, por kreshtat janë të njëjtit nivel. Detaje për pelvisin normalisht keni dhe të vleresimi pelvisit që është në leksionin në kursin e vleresimit të posturës, ku mund të shkoni dhe ta shikoni dhe të downloadoni dhe leksionin. Ndërsa në planin frontal, lëvizjet që ndodh në pelvisin dhe në pjesën lombale janë anim lateral i pelvisit dhe laterofleksion i regionit lombal. Animi lateral i pelvisit që mund të ndodhi vetveti ose mund të bëhet statik nëse keni një ekstremitet më të gjatë se tjetrin. Kurse në planin horizontal, si lëvizje e pelvisit, ndodh rotacioni i pelvisit. Rotacioni i pelvisit në të vërtetë ndodh në momentin që një këmbë shkon përpara. Kështu që kur ecni, hidhni këmbën e majt përpara, automatikisht os kokë se anës majt do shkoj përpara e tëra. Kur hidhni këmbën e djathtë përpara, atëherë do keni rrotullim që os kokë se anës djathtë të shkoj përpara e tëra. Kështu që keni rrotullim në planin frontal. Kështu që pelvisi në planin sagittal keni anteversion, retroversion, në planin frontal keni anime laterale të pelvisit dhe në planin horizontal keni rotacione të pelvisit. Këto janë lëvizje të pelvisit në planet e ndryshme. Ndërsa për regionin lombar keni fleksion ekstension në planin sagittal, anim lateral në planin frontal dhe rotacion në planin horizontal. Kurse sakrumi, lëvizjet e sakrumi janë nutacion dhe kundër nutacion. Këto janë lëvizjet të kockave të regionit të lombar dhe pelvisit. Kjo për shumë duhet jetë shumë e rëndësishme për ju që ta vlerësoni, sidomos të vlerësimi i ecjes, që kemi thënë që kur vlerësoni ecjen duhet vlerësoni dhe rrotullimin e trungut. Kur bëni anamnezën dhe ju vjen një pacient i cili ka probleme me regionin lombal ose me pelvisin, atëherë kuptohet që pyetjet kryesore do t'i bëni për dhimbjen.
Kështu që janë të njëjtat pak a shumë pyetje që ngjasoj me regionin torakal dhe lombar, se për dhimbje të njëjtat gjëra do pyesni, që është karakteri i dhimbjes, kur ka ndodhur dhimbja, intensiteti i dhimbjes dhe për regionin lombal dhe pelvisin është shumë e rëndësishme të pyesni për ekstremitetet e poshtme. Nëse keni një dhimbje rrezatuese në ekstremitetet e poshtme, nëse pacienti ka dhimbje rrezatuese në një dermatom të posaçëm, mund t'ju thotë për shembull që e ndjen te kofsha dhe te pjesa e pasme e kofshës, ose mund të thotë që ndjen në pjesën përparme dhe laterale të kofshës, mund ta ndjejë te gishti i madh ose te gishti i vogël në pirjen gjatë kohës që ecën. Mund të jenë këto simptomatologji të cilat ju japin informacion që mund të keni sindrom radikular në këtë rast, i cili vjen për arsye të një komprimimi të nervit në regionin lombar. Kështu që duhet ta pyesni specifikisht për ekstremitetet e poshtme dhe nëse dhimbja është specifike në një dermatom të caktuar, në një region të caktuar. Nëse është e përgjithshme, atëherë mund mos të jetë sindrom radikular, por mund të jetë sindrom pseudoradikular. Gjithashtu duhet pyesni nëse gjatë ditës kryen aktivitetet pa probleme, nëse ka bezdisje, nëse dhimbja e bezdis dhe e kufizon aktivitetet e tij të përditshme, sepse është shumë e rëndësishme nëse dhimbja e bezdis do thotë që ai ka nevojë emergjente për fizioterapi që mos të pengohen aktivitetet e jetës së përditshme të pacientit. Dhe kuptoj, nëse përkeqësohet dhimbja gjatë kollitjes, vajtjes në tualet, lemzës, të shtitjes, dhe këto janë informacione që gjatë rritjes të presionit intraabdominal mund të shtohet dhimbja e pacientit. Për ekzaminim, si gjithmonë, vlerësoni vizualisht, palponi regionet të cilat mendoni të cilat janë të dëmtuara, kryeni lëvizjet romi aktiv dhe romi pasiv për të parë nëse të vërtet kemi probleme dhe testime specifike. Për regionin lombal, gjithmonë do bëni ekzaminimin dhe të artikulacionit koksofemoral dhe të pelvisit në vetvete, sepse lidhen automatikisht njëra me tjetrën. Dhe në përfundim të vlerësimit që keni bërë, do bëni një plan të vendosjes së trajtimit. Në aspektin e ekzaminimit vizual, marrim planin sagittal. Kur vlerësoni planin sagittal, gjithmonë ajo që do vlerësoni është se si është pelvisi në krahasim me tokën, që do thotë kreshta duhet të jenë në të njëjtën nivel, në planin në pamja laterale vërtet do të shikoni nëse keni hiperlordoz ose keni sheshim të lordoz ose keni lordoz normale, dhe si është aktivizimi i muskujve abdominal dhe si ndodhet pelvisi në planin horizontal. Nëse marrim raste devijimesh nga postura, për shembull këtu kemi përveç se retroversion të pelvisit, sepse spina tilia ka shikoni anteriore janë më lart se posteriore për arsye të nivelit këtu që shikoni që është më lart, në të njëjtën kohë keni dhe spostim të gjithë kraharorit në drejtim posterior, kështu që keni devijim të pelvisit me kraharorin. Në anën tjetër këtu kemi anteversionin e dukshëm të pelvisit, ku keni tipike anteversion të pelvisit me hiperaktivitet të muskujve ekstenzor dhe lëshim të muskujve abduktor dhe hiperaktivitet të muskujve flektor të koksofemoralit. Kështu që këtu mund të keni shkurtim të muskujve flektor të koksofemoralit, mund të keni shkurtim të muskujve rektor spine dhe lirim ose lëshim të muskujve abdominal. Ndërsa dhe rasti fundit është që nuk e keni në anteversion pelvisin, po thuajse e keni në nivel horizontal ose në nivel të drejtë me tokën, por e shikoni që keni lëshim dhe spostim kifotizim të pjesës së kraharorit, një gjë që bën që muskujt abdominal të jenë të lëshuar dhe jo të aktivizuar, që është shumë e rëndësishme kur vlerësoni pelvisit që muskujt abdominal të pacient duhet të jenë të aktivizuar që të mbajnë pelvisin në planin horizontal, që do thotë muskujt abdominal duhet të jenë aktiv. Nëse nuk janë aktiv, atëherë keni një mos ekuilibrim midis muskujve të pasëm e muskujve të përparëm. Në planin frontal, pamje posteriore, në këtë rast do vlerësoni nivelin e kreshtave, se si është, dhe niveli kraharorit në krahasim me pelvisin, dhe pjesën e vitheve se si ndodhet gjithë pelvisin në krahasim me trupin. Devijimi që mund të ndodhë nëse marrim rasti, ky është animi lateral i pelvisit, Në rastin që keni anim lateral të pelvisit, që tregon që një ekstremitet është më lart se ekstremiteti tjetër, e shikoni hiperaktiviteti muskular që ndodh këtu, në anën e këmbës që është më e lartë se tjetra. Në rastin e dytë, nuk kemi anim aq të madh lateral, po mund të themi që kemi spostim të kraharorit në anën e kundërt,
vetëm të kraharorit, pelvisi mundohet të qëndrojë drejt, keni paksa anim lateral të këmbës së djathtë të pacientit në këtë rast, dhe këtu keni prap hiperaktivitet të kësaj zonës të djathtë. Për shembull, një pacient i tillë mund të ishte dyshues për skolioz ose qëndrim skoliotik. Në rastin e tretë, të shikoni që këtu keni devijim të zonës torakale me pelviken në anën e kundër, që do thotë që toraksi është në anën i spostuar djathtas, pelvisi është i spostuar majtas. Nuk është që keni devijim në një nivel, por keni devijim ose mund të keni skolioz jo të përqendruar, skolioz të decentruar, që themi në një farë mënyrë, që pacienti ka devijime në plani frontal dhe spostime të regioneve. Mund të ndodhi dhe kjo gjë. Dhe kështu që ju vlerësoni të vërtetë se si në çfarë niveli është pelvisi në këtë rast. Pelvisin e regionit lombar duhet ta vlerësoni normalisht dhe ulur, dhe këtë foton e keni parë dhe tek vlerësimi i regionit torakal, por në këtë rast nuk do vlerësojmë vetëm toraks, por vlerësojmë pelvisin. Në përgjithësi kur pacienti ulet, duhet që të jetë pelvisi pothuajse në retroversion, që të aktivizohen muskujt abdominal dhe të keni lirim ose lordoza lombare dhe muskujt ekstensor mos të jenë të kontraktuar, por të jenë të aktivizuar në mënyrën e forcën ideale të tyre. Në rastin e parë, këtu e shikoni që keni retroversion më të madh të pelvisit se sa duhet, për arsye të qëndrimit të kokës dhe të toraksit. Në rastin e dytë, shikoni që keni anteversion të pelvisit për arsye prapë të hiperkorrigjimit të toraksit dhe të kokës. Në rastin e fundit, shikoni që pelvisi në të vërtetë mund të jetë drejt, por shikoni muskujt abdominal që nuk janë fare të aktivizuar dhe janë pothuajse totalisht të lëshuar. Një gjë që ju bën të dyshoni që aty ekziston një problematik në regionin lombar dhe pelvik. Dhe e fundit është vlerësimi i rrotullimit. Prap këtu nuk vlerësojmë vetëm gjithashtu në toraksin, por do vlerësojmë pelvisin. Për shembull, në rastin e parë shikoni që këtu rrotullohet gjithë pelvisi dhe gjithë pjesa lombare, dhe rrotullimi më i madh ndodh në regionin lombar dhe jo në regionin torakal. Në rastin e dytë, pothuajse regioni lombar është inekzistent dhe lëvizja ndodh vetëm tek pjesa e sipërme e qafës, do thotë që këtu pothuajse nuk ekziston aktivizimi i muskujve të regionit lombar, kurse këtu keni hiperaktivizim të regionit lombar, sepse shikoni që pacienti juaj shkon në anteversion dhe në ekstension të regionit lombar, se sa bën rrotullim të mirëfillt në këtë zonë. Këto ju bëjnë të kuptoni si aktivizon muskujt pacientit në momente të ndryshme. Që thotë nëse pacienti rrotullohet dhe aktivizon më tepër se sa duhet muskujt ekstensor, do thotë që ata muskujt i aktivizon në përgjithësi për ditë, nuk aktivizon vetëm në këtë rast. Do thotë që në atë lloj mënyre reagon trupi i tij ndaj lëvizjeve, që ju bën të nënkuptoni që duke aktivizuar më shpesh një region të caktuar, do thotë që ai pacient prandaj mund të ketë dhimbje në atë region, dhe ju duhet ta edukoni se si mos ta bëj atë lëvizje dhe çfarë të bëj ta kompensoj dhe ta përmirësoj lëvizjen. Ky është koncepti juaj i ushtrimeve më pas. Dhe vlerësimi kryesor, pasi e vlerësoni dhe vizualisht pacientit çfarë është i aftë të bëj dhe si duket postura e tij, duhet ta palponi. Duhet palponi spinat, kreshtat që i kemi bërë te vlerësimi i pelvisit, distancën shober për lëvizshmërinë e regionit lombar dhe testet për artikulacionin sakroiliakal për të parë nëse keni bllokim ose jo të artikulacionit sakroiliakal. Për shembull, dhe gjile test dhe standing bend over test. Këto i keni të shpjeguara në leksion e vlerësimit të pelvisit, te kursi i vlerësimit të posturës që mund të shkoni dhe ta shikoni falas. Pasi bëni dhe vlerësimin dhe palpimin dhe kuptoni realisht ku ndodh problematika, atëherë mund të bëni një trajtim të mirëfillt të pacientit. Këto janë mënyra se si mund ta ekzaminoni pacientin, që juve të merrni feedbackun maksimal për problematikën aktuale pse ju ka ardhur pacienti. Praktikisht këto do t'i bëjmë në video të tjera që të shikoni dhe të shikoni vlerësimin real, si bëhet. Kështu që me këtë slide e mbyllim leksionin e vlerësimit të regionit lombar dhe do shihemi te leksioni i ardhshëm. Faleminderit shumë për vëmendjen.